Historia unike e mësueses shqiptare që la Shqiprin për Vietnamin. Dojana Hoxha është një mësuese angliste se cila ka lënë Shqiprin për Vietnamin. Ajo ka treguar të gjitha vështirësitë e fillimit që në momentin që vendosi të shpërngulej derisa vendosi të jetoj aty. Unë kam mbaruar për informatikë ekonomike. Kur u diplomova, mendova të bëja diçka shtesë. Nuk doja të filloja një punë në zyrë apo në bank që do të ishte stresuese për mua, kështu që isha duke krijuar internship. Fillova të kërkoja dhe zbulova që kërkonin për të dhënë mësim në gjuhën angleze. Fillova të aplikoja për në Vietnam, edhe nuk e dija se çfarë më priste. Sigurisht që kisha bërë kërkimet e mia, isha informuar për vendin dhe punëdhënien, por që konkretisht nuk njihja asnjë njerëz që jetonte aty. Gjithsesi, un aplikova dhe u them prindërve që do të në Vietnam, ka treguar ajo. Mëtej, ajo ka theksuar se dashuria e fëmijëve ka bërë atë ta doj më shumë atë vend. Ajo çka më ka bërë mua vërtet të dashurohem me këtë vend, janë fëmijët dhe nëzënësit e mi. Dashuria që marë prej tyre shumë e veçantë, shumë e pastër. Nuk e mendoja kur që këta fëmi që unë nuk isha as një lidhje gjaku të më donin kaq shumë. Ata janë gjatë gjithë kohës duke më përqafuar, duke më thënë se më duan, duke luajtur me flokët e mi. Këta fëmi vërtet më zbukurojnë ditën, këtu në Vietnam, dhe ma kanë bërë jetën time dhe më simdhënjen me Vietnamin shumë të thjesht ka treguar ajo.